bashkimit demokratik për integrim. Akoma nuk ka lind ata burra që të friksojnë djemë, vajzat, militantët e bashkimit demokratik për integrim. Por, ne, për herë jemi thirë në gjuhën e arsyes, ne për herë jemi thirë në gjuhën e ndryshimit. Kohrat ka ndryshuar dhe ne punojmë për kohra më të mira. Ne punojmë që të gjithë popujt jenë të lirë, të gjithë popujt të jenë të barabartë, të gjitha drejtimet, si ato kombëtare, ashtu edhe ato sociale, prandaj shfrytëzoj rastin nga këtu të përshëndes dhe t'ju uroj punë të mirë dhe komunitetit turk, rom, egjiptian, sepse edhe ata janë njerëz dhe le ta dinë që dora e ngrohtë e bashkimit demokratik për integrim asnjëherë nuk do të mungojë, sepse ne shqiptarët e dimë çka do të thosh, i diskriminuar, i nënçmuar, i anashkaluar. Me ne, as një kom më i vogël, as një minoritet nuk do të jetë i nënçmuar, as i anashkaluar, por do të trajtohet i barabartë si çdo shqiptar në të gjitha fushat. Nderuar vëllezër e motra, sigurisht që ne dalim në zgjedhje, dalim në zgjedhje promovojnë, dalim në zgjedhje dgarojnë, dhe votusi është ai që vendos se kush do drejtoj, kush do të udhëheq. Votusi është ai që vullos se kush do i pri ati komuniteti, dhe votusi vendos kush do drejtoj legislativ e ekzekutiv. Nuk vendosin kuluaret, nuk vendosin podrumet, as marrëveshjet të fshehta. Ne partneritet kemi me votusës shqiptar në Republikën e Maqedonisë. Dhe ky partneritet në vite e vite ka shkuar duke u rritur, duke u zbadhuar. Bashkimi demokratik për integrim, prej cikli në cikl, gjithnjë më tepër ka dalë më fort, më mobilizuar dhe organizuar. Dhe në këtë cikl zgjedhor, si asnjëherë më parë, jemi shumë e shumë më të fortë. Ne sot garojmë në 6 zona brenda vendit dhe në 3 zona në 3 kontinente jashtë kontinentit të Europës. Me çka, me të drejtë, tha fatmiri, i përshëndesim të gjitha ta. Dhe ne, jo vetëm që jemi sigur për fitoren, po e përshëndesim fitoren e tyre që do arrijet me 26. Nga to që shkoj, lumej njerëzish na presin, ka një entuziazm të papërshkrueshëm bashkëvendas të mi. Ne pritemi ta mamë si bitë e tyre, sepse dhe të tillë jemi. Listat që janë para jush, as një herë nuk kam menduar, vetëm për një oborë të ngushtë për para shtëpisë vetë. Listat që i keni para jush, të dëshmuar janë njerëz të cilët kanë vepruar e luftuar atje ku ka pas nevojë shqiptaria, nga Dugagjini e Mitrovica e deri në Malësi të Sharrit. Ata të gjithë janë me ju, janë përfaqësues të juaj dhe kërkojnë që ju me 27 edhe një herë jepni verdiktin
përkrahjen që ato të vazhdojnë me punën dhe misionin e tyre që kanë caktuar vetes histori. Nderuar vëllezër, motra, dashur Kërçova, ne po punojmë për një arsim edhe më të përparuar. Ne do angazhohemi për një shëndetësi edhe më të profesionalizuar edhe më të mirë. Edhe pse kemi dëshmuar si në fushën e arsimit dhe shëndetësisë angazhim jashtëzakonisht të madh, serioz, më bëhet zemra mal që çdo klinik pranë Universitetit të Shkupit ka specialist kirurg të fushave të ndryshme shqiptar që kalojnë numrin 3 shifror, 2 shifror. Në rrjedh për specializim janë edhe dhjetra e dhjetra të tjerë. Ska se si, mos i bëhet zemra mal çdo shqiptari që dhjetra operacionet tani ma kryen në klinikën universitare të Tetovës, që dikur ka qenë ëndër apo s'kan mundur të qepin një plak të thjesht, dhe sot mbi 400 operacione të ndërlikuara po kryhen në klinikën universitare të Tetovës. Këto janë të arritura që i prek çdo shqiptar, i prek çdo nën shqiptare, i prek çdo prinç shqiptar. Prandaj ne po i thrasim edhe ata të cilët s'kan votuar dhe përkrahun Bashkimin Demokratik për Integrim. Le t'i vlerësojmë ta të arritura, sepse këto nuk janë të arritura të një grupi njerëzish, por janë të arritura të çdo shqiptarit të Republikës së Maqedonisë. Ne përpiqemi për një ekonomi edhe më të mirë, për investime,